Që kam bën fillim kushtrim, kam heq ose nuk kam fut në listë kryetarët e partive, kandidatët për kryeministrin. Në gjitha subjekte që të t'i shojmë të përzgjedhjeve për 10 kandidatëve, kam largu prej listës kryetarët. Ndërkohë në vetë vendosje, sipas meje, kjo duhet të jetë 10 që duhet të jenë në Kuvendin e Kosovës. Do filloj nga Glau Konjufca, Albolena Xhiu, dy figurat kyçe që gjithmonë kanë qenë në Kuvend dhe që janë një ndër njerëzit më të votuar, besoj që prapë do të voton, është Shqipe Selimi, pra deputetja po ashtu, që në vazhdimsi ka marrë besimin e qytetarëve dhe besoj që të kësaj radhe do ta marrë këtë besim, se Shqipja besoj kushtrim ka luajtur një proces determinues në mbajtjen e një balanci kashi situatave të ndryshme që kanë qenë më herët që lidhen me Hagën, proceset politike të brendshme, e njëjta ka luajtur një rol të rëndësishëm në këtë mes. Artan Konoshevci, kolegu ynë, që besoj që duhet marrë mandatin kësaj radhe dhe shumë shpresoj që të futet në Kuvend, sepse ka përvojën dhe mjaftueshme që të jetë pjesë e Kuvendit të Kosovës. Pa blerimin nuk ka grup parlamentar të vetëvendosjes. Kështu që blerimi dhe kësaj radhe do të jetë në Kuvend. Birbir Sokoli, profa i cili do të jetë në kampionat botror, me neve këtu gjatë kampionatit, por edhe miku i shtëpisë besoj ton, dhe profa do të jetë pjesë e rëndësishme. Është Ekoran Gashi, pra një tjetër person ose një tjetër personalitet i rëndësishëm që është këtu në rajonin e Prishtinës, i cili besoj që kësaj radhe për dallim periudhë të kaluar do të jetë në Kuvendin e Kosovës dhe sipas pritshmërive të mia ai do të jetë në Kuvendin e Ardhshëm të Republikës së Kosovës. Është Yvo Ahmeti, një biznesmen që vjen nga Ferizaj, i cili ka fituar mandat kushtrim në mandatin e kaluar. Ishte fillimisht në listë të pritjes, por më vonë është fut në Kuvendin e Kosovës. Besoj që tash kësaj radhe do të kaloj edhe ndoshta pa listë të pritjes do të jetë direkt në Kuvendin e Kosovës. Është Lula Liu, një tjetër figurë e rëndësishme që po ashtu pres sipas me tjetër në Kuvend, është themeluesi i degës vetëvendosjes në Gjilan, një nga figurat kyçe të këtij subjekti politik atje dhe besoj që kësaj radhe do të marrë ose do të rifitoj edhe njerëz, sepse është realisht deputet, do të jetë pjesë e Kuvendit të Kosovës dhe miku im Nazmi Hoxhe, personalisht e njoh Nazmiu, një personalitet që vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që është nga Ravesi, mbi 35 vite i ka kushtuar karrierë punë në Shtetet e Bashkuara dhe pothuajse kushtrim në këto 20 vitet e fundit ka qenë shpesh në Kosovë duke sjellë përvojën e tij të biznesit dhe tash përmes futjes në politikë synon që të arrisë këtë prezencë dhe unë shumë shpresoj që Nazmiu, pra fillimisht në Raves, por edhe në tërë Kosovën, të marrë votat e mjaftueshme dhe të jetë përfaqësues në Kuvendin e Kosovës. 10 qa e Fidanit për vetëvendosjen. Faleminderit Fidan, korçën e kemi tani.